kemi kalu shumë probleme ndryshme. Por ky koalicion ishte vetmja ofertë serioze e cile sot i jepet shqiptarve nëse dëshirojnë të realizojnë synimet e tyre. Është koalicion i cili ka përfshirje në tanë zona shqiptare. Ne jena ata cilë me votën tuj, mundën në mi dalë zëtë këti vend, mundën në me punu për këtë vend, mundën në me e qilë rrugën aty në mas 4 viteve njerëzve tri që kanë marrë mas nërë cilë kanë me në trashikua dhe s'kanë mi përvesurit gabimet cilët i kena bana. Programet i kemi të njëjta, sunimet i kemi të njëjta, edhe qëndrimet i kemi të njëjta. Për këthimin e pronave, për fjallin e lirë, për simbole komtare, për arsim gjuhë shqipe, por për zhvillim ekonomik, për vend dhe pune, për me mundësu rinis që tjetë aftë t'i dalë balë problemeve edhe qka për të ardhmja.